si do ta komentoj Dalina Buzi të gjithë situatën e ndodhur në Big Brother VIP Albania dhe çfarë mesazhi do të jap ajo ditën e nesërme për sa i përket situatave të gjitha të ndodhura në Big Brother VIP Albania? Din të themi që mesazhet e saj janë mjaft të vyra dhe të komentuara dhe të pëlqyera, jo vetëm nga fanset e saj, por edhe nga fanset e të gjithëve. Jo vetëm kaq, por Dalina është një ndër komentueset më të rregullta dhe shikueset më të rregullta të Big Brother VIP Albania 2.